Elim. Kupa. Është mirë, çfarë do që ki brenda vetët me shprej edhe me u qartësuni ere mire gjithë kjo situatë? Si unë ka më i njërë më folë. Maqetësi, në fillim e le ka marrë me maqetësi këtë këtë punë, po ndërkohë fjallë të njerëzve, edhe shpreja saj pikësht këtë studio kërë ka thonë që ende kam pëlqim, po besoj që i kanë sjellë shumë probleme, fillim e shtë për i babës vetë, e mande edhe të tjerë. Po. E kom vejtë që na unë e shpesh, se ju dini që kur luj në TikTok, luj me ishbanorët edhe me njerëz të cilë të komponu në televizion. Shpesh luj me Elin, në fillim gogja e kemi marrë me sportivitet këtë tatë, duke diskutu gjatë lojnave këtë mua betin e Kadrisa dhe të Marseles, po këm pa që ditëve të fundit nuk ka pas shqip fort mja për menë dhe është mërzit shumë. Më ka thonë që edhe prej babes ka pas një par pikpytje kështu që nuk pëdojnë mo me marrë me këtë punë. Po. Kjo sonë të nuk nuk ka ardhë për, sonë të ka ardhë vetëm për fjallin e një banojt aty që ka thonë së në ardhë kërkush për vizit. Po. Dhe sot në ka shkru këtu në rëgji dhe ka thonë që po vi, po i vizitaj pak. Qëfëse do me full, kema shumë full vetë. Po, Elin, nëse pëndi është ma e qetësh, po e shohim që pas ka shumë projmeve, pas ka shumë ngjarjeve që ka ndodhë, tu ka mbush edhe kupa, sepse nuk të kemi pa derin këtë pik. Pika pa nuk më intereson që a folin njerëzit, se njerëzit këtë punë e kanë që shme të shti më nervëzu, që shme të shti më ba keq, nuk është një dishka që s'ka ndodhë në herë. Nuk merë në me kërkën, nuk merë në me valjanin ka njërhi baj hajkare, me mërgimin, bile aty mërgim të zdi që a mi thonë, një ditë shkoj vetëm për mu, ka shko me një muzika dhe nuk e disa pare ka pagu që aty të këngëtari, vishë për me kënu këngë, për neve, me mështim me kesh, me mba me kesh. Pra e tu kalu ko shumë të fështira, që nga momenti që ka ndrio ka hi... Ok, në fillim e ku martë të kesh dhe nuk e aty, i ka parë nuk i ledzoj shë avla, se kam aty një që moderator, i parë i valoni. I parë i valoni, po në blokë së më interesanë, ama këtë e fundit u ka bërë shumë e tipërt. Ku me shku, ku me dalë, a lodhin krytë. Pasha zotin, artist nuk e ki rrenë, momenti që dolani ditë me mesat e mija që të më prizran të lojnë ati qova, ma ka në lodhë krytë, kadria, nuk tisha që am ju dhe në më lani ratja u bëj shë avla. Hinë TikTok, njajti sanë, hinë Instagram, një YouTube mas komisës më ka interesu ma me qërë. Krejt pikpytjeve që publiku i kanë lidhër me krejt këtë raportin e një. Për deri sa këta janë të një mirë më njën i tjetërën,